Krisëm që s'ka të përsëritur. Krisëm e cila humbe kulibrat. Krisëm e cila shpall kiametin. Krisëm e cila nuk lën vend as gjë më. Ne kiametit i kemi pas dere, nëse nuk e largojmë erën e shtrigave me frimë shqiptare. Për këtë nuk mund të flasë çdo kush, sa ajo akoma s'ka ndodhur. Për këtë mund të flasë vetëm vetë subdiusi i madh i gjithësisë që do ta veproj. Ta quaj shprehimisht, muslimanën thojza, popull musliman, njëtë si shna patëm kontroluar pas tërmetit të vitit 1963, për mes dërgjav një imamave, me fetfa, të mos pranojmë për shkak të ndihmave të botës dhe lagjeve të reja pas tërmetit të vitit 1963, të bëhemi kaor dhe largohemi nga lagjet ku janë xhamit. Shqiptarët, pasta i kopi belaja, e shkuan deri në Alask, e në gjdo shtetë botës, me kërku riskun, i darën, për me ardhë, të njëjtën barak, një ble ardhacakut 120.000 euro, që aj e ka pas marë falë. Zonë Polon në shku për Shqipet, Shqiptarët, ku do që për mërë një frymë, dhe ne vazhdojmë me drivjet e tokës, krismat e kiametit, dhe të shohin fitën e mahferit si pas Elvis Knaqit për shkupin dhe shqiptarët. Kështu, mos harroni, abonohuni dhe përhapni këto info të reja, të fitoni sevope dhe të shpëtoni një shqiptarë.